poate peste două, dar văd o sără mică cu oamă. Se parie do të vishëm jetë në kosë. Vajza dhe merjet. Po pse vetëm vajza dhe merjet? Sepse gruaja është. Ne basketbollistët jemi pak më. Po çuna, hajde ju bëjmë përshëndetje me një shok të bukur. Rrjetën. Fillove tani. Rrjetën koshit. U shpërndet me këpun. Të gjithë jemi. Do të ndonjë basketbollist kamshëm. Po si pranoni zonë se basketboll pa rrjet, po ku luhet basketboll pa rrjet? Ku shpërndet? Po do të shndi. Ha? Rrjetën. Rrjetën sot. I ka që për hudhër, ka harron që deri dje palestra ishte që në emergjente. Po, nesër mëngjes më çoni fotografinë që është rrjetë aty. Dhe vërë kur kemi ndeshe, kena rrjetë. Po, ku po e pa rrjetë? Po. Shire, pa rrjetë, hikën topi me tanë. Çuna mirë gjërat. Hajde. Mirë gjërat? Mirë, fal.